Efektivisht me qenë realist, nuk ka qenë vetëm ideja ime. Rastësisht duke bisedu për problemet që na ka kriju moratoriumi, shqetësimet që kanë gjuetia, me disa miqë të mi në një tavolinë, më dha shkëndin e parë që të sensibilizoj publiku ndursak të paktën me një fotoekspozit që ne pëthuj se kishim gati, se ne që kure kemi marë drejtimin e shoqatës, jemi kujdes që të mledhim ose të mos në umasin tradita e vjetër. Dhe ne kishim një album fotografik shumë të mirë me fotografi nga viti 1939. Dhe fotoekspozita është ndanë në pothuajse në dy ose në tre pjesë të vogla. Pjesa e parë fillon nga 1939 dhe në ditët tona. Pjesa e dytë i kushtohet trashëgimit në Breza, që është një grup prej 20 e ca fotografish, ku kemi përcaktu dhe familje, do më thënë baba, djali, nipi, që e kanë trashëgu, ashtu. Dhe pjesa e tretë e madhe i kushtohet kohës lirë që kalon gjuetarët, kur është i mbyllur sezoni gjuetisë. Janë mbledhur të paktën 180 copë fotografi, prej cilave mbi 70% i takojnë periudhës 1939-1970. Pjesa tjetër është më e re. Jemi koshent që nuk kemi arritë gjitha, se në fotografitë e vjetra ne na mungojnë emrat e shumë gjuetarëve, por edhe tashi që jemi, edhe në vazhdim ne do vazhdojmë të kërkojmë mundësinë që të përcaktojmë njerëzit që janë në foto.